Mirë. Si jeni? Mirë, si kalon? Tani do flas pak edhe me atë tonin e ujësjellësit të vazhdojë të pastrimet. Po përveç kësaj, se shoh që disa banorë për shembull janë në emigracion, kanë qenë në pushime, dhe mirë do ishte që një skuadër bashkie, po që ta kërkosh ti këtë, po do ta them në kryetar, që të vinë të bëjnë konstatimet e dëmeve tani, që mos filloj ajo historia, jo po ishim, banorët ishin si ishin aty etj. Pra, se shoh ka shumë që janë në emigracion, janë akoma këtu për ditë festa e tjera, dhe duhet ta bëjmë atë konstatim. Vaselin. Vasa mos bjerë në gropën.